Mëngjes. Lundesh? Francës, Suedi, Maqedoni. Orida, Orida është asistentja jame nga që e ka befas. Student. Faleminderit shumë që keni ardhur edhe që keni zgjedh mu si master. Bashkë sot edhe nesër kemi mësu komplet craftin. Këto kitat që i keni përpara, i keni gjitha produktet që kanë nevojitën për make. Po për më mësu me punu klient, na duhet me punu bashkë për qëto 6 muaj, edhe me praktiku shumë, edhe vetëm praktika ka me pru rezultate të mira. Unë vetë kom qenë make-up artiste për 10-12 vjetë, nuk po mujtë me besu që një ditë unë e kom e lënë make-upin edhe kom e bo veç vetën. Më ka bu pasion edhe e punoj çdo ditë, çdo ditë edhe çdo klient që vjen Angel unë e bëj vetë. Pra ti, për shembull, në në studio, kisha thonë nuk ti bëj vetulla. Se një vetull është rallu, edhe i pengon klientit. Microblading është metoda e duhur edhe tretmani i duhur. Po mos kishe pas konkurrencë, ti vetë nuk kishe pas vullnet më mësu me bo ma mirë. Shërben për me pastru majën e briskut. Duhet munoj deri te vizat e ndërpreme. Me gjysës që saj shkon e bën deri nalt. Okej? Tash. Këtu fillon me tjetër. Me këtë pjesën, shpuzën e marrim pigmentin që na kam. Mama treguan që duhet ta bëj 3 herë gjatë procesit e të rina 10 minuta të pres. Në më ju. Po kur e kqyrim rëndëm, si punim, është full me fije. Qëtë të ftyra, që lisu? Që lisu? Wow. Mëson. Po shihet që ka me dolë qështu. Të i përbukur. Super. Shato, Instagram nuk jam fure. Apo sona e reu do kem. Për u gëzu. Një tjetër në gjë. A ngjyrën gjithë e bojna qysh e ka kimën e Qysh e ka kimën e vet? Ta shko me klientët e juja. A ke emocione? Era parin klient. Kom ja dalin, di që. Masi e ti këto duhet. Jo, mos jam e do po dorë, se ke punu dje shumë herë. Për të Zaimi, Vjosa është një trajnere fantastike, çdo gjë ta shpjegon me qartësi edhe durim. Edhe u ndjeva shumë shumë mirë gjatë procesit të kursit. Faleminderit shumë për gjithçka. Shka në të qelë pak në ngjyra. Te po të më punu. Great.